Vlezër të dashur besimtar, Assalamu alaikum rahmetullah. Në këtë dit të parë të Ramazani Sherifit të vitit 2023, po e nisim ligjëratën e dytë në radhë dhe po i qasemi temës se ibadeti a thu vallë çka na bën. Ibadeti a thu vallë çfar prodhon. Ose më mirë me thonë, në qofë se ndërtoni xhamia, çka prodhon xhamia? Në qofë se ndërtoni fabrika, dihet çka prodhon fabrika. A ju në qofë se ndërtoni xhamia, çka prodhon xhamia? Kur gjon hiç? Është një temë e cila gjithandej është e zgjeruar dhe gjithandej njerëzit flasin duke mos i analizuar mirë se cilën fjali që e thuhet. Kurse ju, si xhamat në vil, e dini shumë mirë se çdo fjali e cila nxjerret nga vetdia jote, një ditë prej ditëve për çdo fjali do të bash përgjegjësi. Prandaj është mirë që çdo fjali të matet për para se të thuhet, nga se për të duhet të qëndrosh. Kjo ka për qëllim edhe çështja se xhamiat nuk prodhojnë kur gjë, nuk bëjnë kur gjë. U than një fjalë, u dol prej goje, ama pa analiza hiç. E çfar mund prodhoj xhamiat, jemi të gatshëm bashkarisht sot në 20-25 minuta të e trajtojmë këtë temë. Spari njëherë, Allahu a pranoft këtë ditë të agjërimit. Dhe në qofë se Allahu një ditë të agjërimit va bën kabul, qështu si kur ka qef, aj, të mjafton ti më shumë se gjithë shka ka në tokë edhe për rreth saj. Xhamiat prodhojnë bura. Xhamiat prodhojnë njerës të cilët mund mës me konë 2 metre të mdhej. Por lënë tragje të mëdhaje në histori, sa kur me konë më të mëdhej se 2 metra. Xhamiat prodhojnë qashtu burash, të cilat kur i marim i qëmë në për ato fabrikat për të cilën në thujnë, nuk vjedhin për atyre fabrikave, se janë prodhun në xhami. Xhamiat prodhojnë qashtu muslimanësh, të cilat e kanë tut zotin, kur e shohen edhe kur nuk e shohen. Edhe pse ne në vit para asë njëherë nuk e shohen. Por kemi shpres një dit prej ditve bas vdekjes tonë për me pa. Pra, qka bëhet në xhami? Bëhet ibadet. Edhe a thu vallë që ibadeti prodhon energji për një njeri, për një musliman, për të cilës energji vet ai njeriu jeton. Për të cilës energji vet ai njeriu knaqet dhe e shijon. Po nisim ajetet e Kuranit për të cilën i për të cilat i lexova në gjuhën arabe. E që flasim për suretul An'am ajet 125, 126 edhe 127. Mas miri që Allahu Gjeleshanuhu thot në qofë se Allahu ja donë dikujtë mirën, qka i bënë? Në qofë se ti për para 30 vjetëve ja ke dash dikujtë mirën, ja ke bënë letrat për në Zvicër. Qatë një sezonën. E dash të sot e kësaj dite të adina të hajerin, apo së të adina më ti e ke bënë. Kjo ka konë mas shumë ti që ke mund me i bënë dikujtë diçka. Në qofë se e pyësish njërin prej grave me bua mas miri që mund me i bo nusës me ja bua iftarin tash, mashallah, kjo mas miri. Në qofë se e pyësish Allahun, qka dhe t'i kshe bo një njeri që i ke falë ti o zot mas miri, që s'ka ma t'i që, për më njerë ne të kshë në thonë me eshtin gjennet. Allahu Gjeleshanu përgjigjet ndryshe. Fa me njuri dillahë e njehdije sadrahu lil islam, فَمَنْ يُرِدِ اللَّهَ أَنْ يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ. Këdon Allahu Gjeleshanhu që t'ja do të të mirën, ja drejton zemrën e ti, ja këthen shpirtin e ti për në besimin e ti, e orienton për fejnë e ti. Dhe kur t'hyn në këtë besim dhe në këtë fejnë e ti,
Ky njeri e gjen vet produktin dhe fillon të bëj prej veprave të ti vet recycling. Si? Po e parashtrojnë një pyetje që ose di të cilët janë paksa kritike dhe na shtin ndoshta me u kujtu për ligjëratën. A ishte Haxhi Baba i mirë, prandaj shkojnë në xhami, apo shkojnë në xhami pastaj u bojnë mirë? A shkojmë në xhami ne para jemi të mirë, edhe në ranë mend, o, po ne jemi të mirë, prandaj shkojmë në xhami, apo shkojmë në xhami që të bëhemi të mirë? Pyetje e dytë, a shkon baba në haxhillëk pse ishte i mirë edhe shkoi u bë haxhi baba i mirë, apo shkoi i keq edhe pse mrejti atje u kthi për më njëherë haxhi baba i mirë? Dhe pyetja e tretë, a duhet me kon i mirë ti për me pas dorën të lirë ndaj fukaras dhe me kon xhimet, apo para e sheha ton një herë se si jetë s'pa një kome, pa një dorë, e atërë që kanë mindja në bon është i mirë. Të lutëm kujtoj mirë qëto elementet të cilët për fatë keqë pak sa edhe prej neve të trajtohen si o gjallarë. Ku është e elementi që ndryshon të shtu? Ku është a e lëjë knopë fiktu? Në qofë se ti i dhaje një njëriu të pare se e paje në gjengje sa ka të lëku subhanallah shumë të keq, hamdurillah, Allah i ta boft kabul që atë parën. Mirë po gjengje ati ti i ta boni kështu. Me po që aje kam shqef që këtë dorën të krahu i vetën, nuk shekon sa ka të amati të shtini me i dhonë. Ti i këra pishmoni qatë shumë sa që i dhaje, sa që diher hinë në gjënasë se sa që kështë fitu se vapi ati. Për shkak se një jetë i jotë është i gabushëm, se një jetë i jotë është reflektimi i punës të cilën e shepë për parasive. Ajo punë mund të me konë sahi, mund të me konë e keqë e gabushme. Ne në basë, kur falemi, kur lutemi, kur japim hedije dhe sadaka, japim vetëm për një pikë hedije dhe sadaka dhe lutemi, që në vitë partë knaqët Allahu Dhul Gjelal me punën tonë, pa marë parasi sa unë sa ka të lëki i ti për parë. Dhe në qofë sa e në kam mashtru, neve në prapi thuj më oti i vla i dashtet, unë se kam dhonë për ty, atë ti mu se në mashtron, se dhonja ime ka konë për Allah, s'ka konë për ty. Ti e ke marë vetëm që të letrat të cilët kanë dhranë dorë, a ju e cila kam rritë Allah është qëtërsin. Si është përgjigje e këtyre pjeqive të cilën u aprashtrova pak më herët? Thëtë Allahu Gjeleshanuhu, Bismillahirrahmanirrahim, Alladhina amanu, tatma inna kulubuhum, bi dhikrillah, ela bi dhikrillahi, tatma innu l'kulub. Ata të cilët besuan, është shkalla e para ajetit. Ju bohen zemrat e tyre të qeta, ju qetësohen zemrat e tyre të qeta me përmendjen e Zotit. Shkalla e ditë a jetit. Dhe shkalla e tretë është në formë pyetësore, duke Allahu e ditë mas miri, sa o qështu, ela bi dhikrillahi të të më inul kulub, as ju qetësohen zemrat me përmendjen e Zotit, me dhikrin e Allahut. Pra, qka ishte përgjigje e këtyre pyetjeve që thamë? Njëri ju shkon në xhamin vit pa arë se a i posedon iman, se a i është i mirë, se është mu'min dhe është muslim. Baza është e dhonët në shpirtin tëndë, emaneti është në shpirtin tëndë, prandaj shkojsh. Mirë po, a i njëri është i vetëdijshëm se duke jetu në këtë dunja, zhytet sa ma shumë në gjunahe dhe kalimin në gjami, dhe kalimin në haq, dhe kalimin me agjerimin e Ramazanit, me dhonjën e zeqatit, me përgdheljen e kryes e një jetimit, me busqeshen dhe një fëmiu të vogël, me kështë më radh, janë veprat të cilat qarkullojnë jetën tonë dhe në ngritin prej mlefit të dunjallëkut. Pra baza ishte e dhonë, ti shkon në xhami se ti ke iman. E pastaj me xhamin, pastaj me Ramazanin, me vepra tjera të mira,
janë veprat të cilat ty të kullojnë dhe të trajtojnë dhe vazhdojnë të ti majnë sy të qelë, se përndryshe dunjaja fillon të të krehen poshtë. A shkon ka pra Haxhi Baba në haç për me u bo ma i mirë? A ishte i mirë, pra nda i dajt i 7.000 franga, 8.000 franga për me shku në haç. Mirë, po kur shkoj atje, që ka boni? E pa qabën. Dhe thonë të Haxhi Baba, që të shka që mu bo zemra, hala. Mirë, po kur shkoj atje, pa vorin e pengamerit al-Islam dhe i afru në gatej dhe i dha, Esselamu alejke, ja Resul Allah. Tha që qka që mu bo zemra. Mirë, po kur shkoj, filloj të agjeroj dhe të agjeroj dhe të agjeroj, filloj hini më një kategori që agjerimin nuk e njën të më vështërsi, nuk e njën të më problem. Për shka kësa i hini në një rjedh e cila silët dhe qarkullon ditë për dite, sa që njëri më këta nuk e njën. Kur fillon njëri të futet në telin, në dizenin e imanit, fillon ki tel dhe ki dizen të qëtësohet. Deri sa nishtë i ti me kerin dalish në këtë autostradën, nishtë pak me hofi, i dha pak u gjumë, ba me bubo, pak më renda një loj adrenaline, ato të shpijë zumë të mahen, kada sa të një pak në dizen ati, edhe më rritë atë 120 km në orë, edhe keri u qëtësu, edhe njërzit më renda u qëtësu, a më ki kërë tash është të shku, ala më hofë se sa kur hine në autostradë, ti nuk hine me 120. Por vetëm ajo në gjitë që në fillim është atë dhimjen të cilën e kjeti, o, erë të Ramazani, për subhanallah. Kjo është veç ajo në gjitëja. Që e në gjitëja dhe të nësat, o, erë të namazi e këshamit, subhanallah. Se dibe, atë ngrahëm, a mos ngrahëm, atë i lidhi me jacen, atë i lidhi me sabahin, a ku e di qka. A, kjo je halar në atë fazën të cilën jetu në gjitë. Në qofë se kalon prej kësaj fazës, qëtësohen zemrat dhe thot, itë mi enan, elabi dhikri Allahi të të ma innu l'kulub, a nuk ju bohen në rahat zemrat tuja kur hini e përmend një Zotin. A ke voro a qëtë turbinat e avionit të cilet nisin për me uqu në ajer lartë dhe kanë shtipjet madhe, dhe kret njërzit jemi të e një atë zhurmën, deri sa u pozicionu më një vend dhe u qëtësu më habeti ashtë zhurë më nësenim, ama energjia tash fillon të dale. Këto këtë qarkullim tash fillon të bëje energji që i bren krehje. Në qofë se namazi jo të është vetëm qarkullimi ditës dhe nuk bën ndo një përzirje, ndo një energji, këtu e kemi një problem që është sikur që ato turbinat të avionit që i ka ndesë ama në tokë, edhe është e nalët, i ka dhonë pak një hëgjumë, a i kështu ato sillën, nuk e di qka, ama s'ka energji, nuk prodhojnë kur gjë, vëç sillën për kotë. Kur fillon ajo energjia, njëherë një kohë hecën, hecën, cilët, deri sa mo, as vetë turbinat nuk i thojnë vetës, apë qka jo mund e tu usilë palidhje këtu. Kur të filloj shtijin e të namazet tuën 5 ditën në namazet të këshëmerat, nuk e nishma, atëherë fillon të të krehë për para, atëherë kryon energji. Pra, vepra tua i dashur vla, qoftë namazi. Kur fillon nuk kry Ramazanin e thojnë hoxalarët e në 6 ditë, ta vëlla, aga huë që da 6 ditë e ti pa të shti, vëlla, për mu bodh është. Mirë, është e vërtet. Po një të honë, një të ejtë e pak ka thonë për nga meri al-Islam, vëlla, ishala gruje jema gjënon që ta ishala më që huët e në për mu që ju. Bolë kë Ramazanit është. Po njësën edhe një kështu me radhë, filon njëri për më njerë me i kësi këto. Êshtë të mëmë, ki i ka kri i farzin e vetë, ki i ka kri i borgjën dhe Allahut. A më diqishë se në ka kalu në atë kusnin energji, ku qëtësohet, ku rahatohet. Halam.
Na shta i vjen një ditë për ditë ve koha edhe ati. Në këtë rast, dum për me përmend, se jo një Ramazan i jytë mënjerë të kalon ti në pozitën ku ti fillon agjërimit të të bëje knaqësi. Jo njëherë i ke dhonë një fukarase dhe më njëherë fillove tani ishat lezet lëkun e sadakas. Se çdo punë në dunja, në qofë se jep, ka dy nivele. Nivele një që shkep pre vetës, po qofë edhe një frank, edhe nivele i dit është që ti e bën ata për diçka tjetër. Nuk ka dikush që mund t'jap diçka pa mos me mungut e ti. Është normale. Për vetë se, në qofë se eshtin kategorinë e sadakas, që thëtë pejgamberi alejhiselatu vesselam, sadakaja nuk e pakson pasurin e donatorit. Nuk e pakson. Ama neve nuk e qartë si nuk e pakson. Si t'japish 100 franga për inimi, ive kanë meten e 900. Si nuk e pakson. Është shumë e thjeshtë. Po për vllai dashur, po s'di si ta spjegoj edhe unë, ma ndryshe mos e kena spjegu disa herë. Në qofë se ti në qëkët gjami i këtu në vilë, veç të po foli për gjematit vilë. Po e di shba gjibaba i dashur, kujon që ta matë vjetëri, ca pare në këni më lehet ju për qështjën e luftës në Kosovë. Po vend lindja thëret, atë dheu thëret, 3%, 5%, shikëshëmerat, kretë për këni dhonë, kretë këni dhonë. Po është janë edhe numrat të cë dhonë të sa kam lehet gjamia vilit në atë vjetërën. Po pastaj erdhen natyrisht refugjatët, pastaj refugjatët e Bosnjës, pastaj shtëpia e vllavit, pastaj pak motrës të ndihmu, pastaj erdh lufta e Maqedonisë, pastaj ndërtimi i xhamisë tonë këtu. Po me i kalkulu këto kret nuk del kërkunta e sa, ti duhesh të paske fitu me kanë 100.000 franga në mujt atëherë. A më ja se buk ke e hala për me hongër bile dhe buk me mishë. A nuk o të e pa gjemati i vilit se sadakaje nuk e pakson ka pasurina? Pa nuk o shte e pa me i kalkulu në 7 ditë 300 njerëzit një 5 milion, ku du dale kjo, ka sa i vjen kjo? Ne du është ka krejt kërët tona të kështë nashit. Po jo se i kënë nashit, po këna blej halat dhe tjera. Pra, kur do të hish në atë vëdijen tonë dhe plot, që sadakaje nuk e pakson pasurinë, fillon të nish knaqësi, kur dhe të hish në të vedin se agjërimi nuk të bje prej peshës, po i merë do punë mrenda që zduën trupit, fillon të nish knaqësi, po kur dhe të hish në të punë për të falë namazin dhe ke ardhë për të falë dhe jo për të bojë muhabit, atëherë fillon të nish knaqësi. Këto janë çështjet të cilat ne duhet me i përmendë edhe me i bo. Po më fundit me bo me smeni knaqësi. Punë e madhe, bëram të hongër bukë njim knaqësi. Oshë interesant është njëri ushqimit i njim knaqësi, që saj koha kodës gjë kanë bushket me sheqiru shkrejtëm të epi, të evë në mazhë që atë i sënë po njim një knaqësi me namit. I tha një haqji hoqës, o hoqës të abe kretë të abe interesant, kretë në mazhët i fali, meren të shukretë, a më që qatë knaqësin që ashtu sën jam të e gjithë qati? A më nishë me mdimu pak me gjithë qatë knaqësin? Hoxha i tha, o agji, e ke qef dynjon? Malin e ke qef? Pasurin e ke qef? Tha, vallaj, hoxha, më ki prek në pik dobe qati. E tha, dynjoja dhe malin dhe pasuria janë qika e iblisit. Vajza e shejtanit, ti ke shku e ke shtin në zemër, e ta prishën ta pak dunjon ta kjo, e se në njën knaqësi në do punëve tjera që s'jon dunjon, po halaj ma kje shta e kje kur vjen një heren në njavët shejtanit të qika e vete për me e bon zjarët, atër ta prishën edhe gjumon bile, ta prishën edhe namazin e gjumon se dhe kretë. Pra të dashur vlezër, po e përmbështil dhe po e përmbyll me një fjali ose me dy. Veprat tona të cilat ne ka urdhru Allahu, përveç se i bëjmë për hirë të Zotit, i bëjmë se edhe përfitojmë prej saj knaqësi,
dhe shije të imanit. Dhe kjo shije e imanit në nxjerë prej zemrës fjalë të hajrit dhe të mira, dhe në qonë që të zbukurojët ftyra jonë, dhe ndryqon ftyra e besimtarit me veprat e ti të mira, se rrësish ja dhaje një fukaras, një pare që ti, e tu lujtë të fmi, tu u knaqë për qatë 10 frangën që ja dhaje, ti u knaqë ala më shumë sa to. Nuk të shkoj mendja se ti vjodhët të pare, të mete pa pare, u knaqë ala më shumë sa to. Prap kryon knaqësi. Kjo knaqësi në iman kryon energji pozitive dhe shkëlqen ftyrat. Dhe Allahu Gjellëshanu thët vujuhun jaume idhin nadhira ila rabbiha nadhira. Ditën e kiametit do të kjetë ftyrat të cilët janë të shkëlqyra për shkak se shikojnë në lartë madhërinë e Zotit të ti. Pra kjo kryon ka dhe shkryon ka faktikisht një shkëlqim për ne. A ka njërës të cilët për këti shkëlqimit tonë përfitojnë? Po, e njëjtë si kur mjaltën që e kryon një bletë, lodhët dhe lodhët dhe lodhët dhe të bon dhe grumbullon mjaltën për të kalu dimnin. Ajo e i zgjedh lullet dhe i hek erë mirë, se e din se për qasaj mjaltë e ka më ushqy vetë. Po në qafë se mbetet një pjesë, va jep edhe njërzve pa problemë. Dhe ka thonë Allahu wa fihi shifa un linnas, dhe natë mjaltë ka shërim për njërzit. Pra veprat tona i bëjmë për vete, nuk i bëjsh për kushinë. Duhet t'i bëjsh të mira se prej saj ha është vetë. Në qëfë se ka metë një pjesë prej saj, le t'haj dhe kushije, s'ka problem. Am rriti mesajji? Zoti kofë dëshmitar që mesajjin e solëm dhe e përcolëm. Dhe me kaqë, po e përfundojmë. Unë po e lusë Allahun Gjeleshanu që vepra tonë t'i pranoj, vetë dijen tonë t'na ngrit, dhe t'i jemi të gatshëm për të hy dhe të dal nga kjo Ramazan, si është më mirë me veprat mira me agjërim pranum, inshallah. Faleminderit për vëmendjen, wassalamu alaikum, rahmetullah, wa akhiru da'wana, nilhamdulillahi rabbil alamin, lillahi l-fatiha.